Përshëndetje, Komisioni Pavarur i Kualifikimit çel seancën për shpalljen e vendimit të trupës gjykuese për subjektin e rivlerësimit, zotin Simon Pashuku, me funksion prokuror në prokurorin pranë gjykatës së shkallës së parë Lezhë. Mbi prezencën, konstatoj se palët respektive, antarët e trupit gjykues, subjekti i rivlerësimit dhe vëzhguesi ndërkombëtar janë të pranishëm. Në vim, trupa gjykuese, pasi shqyrtoi të gjithë dokumentacionin e dërguar nga institucionet e vlerësimit, zhvilloi një procedurë të thellë hetimi administrativ, dëgjoi subjektin e rivlerësimit në seancën e datës 21 nëntor 2019, analizoi shpjegimet dhe dokumentacionin e dërguar nga subjekti i rivlerësimit, e konsideron të përfunduar seancën dëgjimore dhe përjedhoi procesin e rivlerësimit për zotin Simon Pashuku. Në përfundim të këtij procesi të rivlerësimit, trupi gjykues, si përbërë nga Brunilda Bekteshi, kryesuese e trupës, zonja Xhensila Pine, relatore të çështjes, si dhe zonja Suela Zhegu, antar i trupit gjykues, vendosin. Shkarkimi nga detyra të subjektit të rivlerësimit, zotin Simon Pashuku, me funksion prokuror në prokurorin pranë gjykatës së shkallës së parë Lezhë. Në bazë të nenit 55 të ligjit 84/2016, vendimi arsyetuar me shkrim i njoftohet subjektit rivlerësimit, komisionerit publik dhe vëzhgues ndërkombëtar, 30 ditë pas kësaj seance të përfundimit të seancës dëgjimore dhe publikohet në faqen zyrtare të komisionit. Ndaj këtij vendimi mund të ushtrohet ankim nga subjekti rivlerësimit ose komisioneri publik 15 ditë nga data e njoftimit të vendimit të komisionit. Ky ankim depozitohet pranë Komisionit të Pavarur të Kualifikimit. Ky vendim u shpall sot në datë 22 nëntor 2019. Seanca mbyllet këtu. Faleminderit. Përshëndetje, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit çel seancën për shpalljen e vendimit të trupës gjykuese për subjektin e rivlerësimit zotin Arben Vrioni me detyrë gjyqtar pranë gjykatës së apelit Durrës. Konstatohet se subjekti i rivlerësimit nuk është prezent. Trupa gjykuese është prezent, përfaqësuesi i vëzhguesave ndërkombëtar është prezent. Trupi gjykues shqyrtoi të gjithë dokumentacionin e dërguar nga institucionet e vlerësimit dhe zhvilloi një procedurë të thellë hetimi administrativ, i cili ka filluar për të treja kriteret, atë të pasurisë, figurës dhe aftësive profesionale, por ka përfunduar vetëm për kriterin e pasurisë, duke u vlerësuar se ky kriter është mjaftueshëm për procesin e vendimarrjes, bazuar në pikën 2 të nenit 4 të ligjit 84/2016. Ky trup gjykues, pasi dëgjoi zotin Vrioni në seancat e datave 20 dhe 21 nëntor 2019. Në përputhje me pikën 6 të nenit 55 të ligjit 84/2016 për rivlerësimin kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë, e konsideron të përfunduar seancën dëgjimore dhe si rrjedhim procesin e rivlerësimit për këtë subjekt. Në përfundim të këtij procesi, trupi gjykues i përbërë prej Meje Firdes Shuli kryesuese, zonjës Alma Faskaj antare e trupës dhe zonjës Pamela Qirko relatore e çështjes vendosi. Shkarkimin nga detyra të zotit Arben Vrioni. Vendimi arsyetuar me shkrim u njoftohet subjektit të rivlerësimit,
Komisioni Republik dhe vëzhguesave ndërkombëtar dhe publikohet në faqen zyrtare të internetit të komisionit në përputhje me pikën 7 të nenit 55 të ligjit 84/2016. Ky vendim mund të ankimohen pranë Kolegjit të Posaçëm të Apelimit nga subjekti i rivlerësimit dhe ose Komisioni Republik 15 ditë nga data e njoftimit të vendimit të komisionit. Ankimi depozitohet pranë Komisionit të Pavarur të Kualifikimit. Seanca mbyllet këtu, sot në datën 22 nëntor 2019. Faleminderit.